ka që na bën të themi, ok, kjo ka qenë zgjedhja më e mirë që mund kishim bërë. Dhe Jashtë muzikës dhe bendi tuaj duhet të ndonjë me gjuhën, si është puna tek fëmijët e vegjël, sepse ka një tendencë globale për shkak të po të njëjtës, digitalizimit, rrjeteve sociale, videove të shkurtë, të shikojnë shumë në gjuhën angleze kryesisht. Si është me shqipën puna tek fëmijët arbresh? E trashëgojnë po sikurse gjenerata juaj dhe e flasin shqipën edhe fëmijët? Po, atëre, mendoj që normal se me kohën do të jetë gjithmonë më e vështirë dhe më e rrezikshme, do të them, sepse jemi, si ke thënë mirë ti, në epokën e globalizimit dhe në një nivel kulturor nuk ka shumë kuriozitet apo, do të them, kuqi për të rezistuar. Por ne si muzikë, por jo vetëm muzikë, edhe ka shumë teatr, shumë shoqata kulturore, që kërkojmë të i tregojmë njerëzve që është e rëndësishme të mbajmë gjallë këtë diversitet kulturor, sepse ne jemi, mendoj, një histori e bukur. Pier Paolo Pasolini ka thënë që arbëreshët janë një mrekulli antropologjike dhe nga ana jonë ne duhet të bëjmë gjitha të që mundemi për të trashëguar, jo si në krenari apo si patriotizëm, sepse mua nuk më pëlqen kjo fakti, do të thënë në fanatizmi, mua nuk më pëlqen fare, por më pëlqen do të thënë vlerësimi i kulturës, vlerësimi i diversitetit, vlerësimi i një gjuhe që ka rezistuar 500 vite, që gjyshja ime fliste, nëna ime flet, unë flas, e shpresoj që kur të kam një fëmijë të i flas edhe unë asaj apo atij. Kështu që si diçka që duhet të vlerësuar si një pasuri kulturore, jo si diçka e mbyllur në këta katër mure apo në katër mure që jemi këtu, sepse ajo nuk ka, gjuha jonë është një urë lidhse me kultura tjera. Edhe, jo vetëm ndër arbëresh, jo vetëm ndër shqiptar apo shqiptarë e Kosovës apo shqiptarët e diasporës në botë, por diçka që na lidh me krejt botën. Dhe është shumë e bukur, me të vërtet, edhe sa herë që edhe mediat ndërkombëtare shruajnë për horrën e arbëreshëve, janë të mrekulluar me mënyrën se si keni ruajtur të gjitha traditat, përfshirë këtu edhe gjuhën, edhe pjesët tjera kulturore, tradita tjera kulturore, kështu është shumë e bukur, nuk është në atë kontekstin negativ që the me një fanatizëm ose në një nacionalizëm të tepruar, po është si gjë e thjeshtë dhe shumë e bukur, shumë e natyrshme se si ka vazhduar deri këtu. Dua të ndalim pak këste momentet tuaja me Bendin, ka më shumë se 7 vite që jeni krijuar. Prishtina, the që ju ka rënqetur, ju ka lënë përshtypjet mrekullueshme. Na kujton ndonjë moment tjetër kur jeni ndier po kaq mirë me grupin tuaj në ndonjë performancë ose në ndonjë moment kur keni